Ferit Murat, mjeku farmakolog, studiu e si shqiptaro Amerikan ka ndruar jet në shtëpinë e ti në shtetet e bashkuarat Amerikës në moshën 86 vjeqare a ishtë të fitua si të Nobel për mjekësi në vitin 1998, si një nga tre shpikësit e vjagrës. Ferit Murat ka lindur në vitin 1936 në shtetet e bashkuarat Amerikës. Baba i ti ishte shqiptar nga Gostivari i Macedoni Severiut, dërsa mamaja Amerikana. A i ka jetuar dhe ushtruar karierën e ti në shtetet e bashkuarat Amerikës, ku fillim ishte nisi si mjek i thjeshtë. U diplomua në vitin 1958, dërsa më pas mori titullin doktor shkencash. Në fillim të viteve 70, Ferit Murat filloi kërkimet mbi rolin e oksidit nitrik në sistemin kardiovaskular dhe e zbuloi se ai luan një rol thelbësor në relaksimin e endëve të gjakut dhe përmirësimin e qarkullimit të gjakut. Medikamenti u patentua në vitin 1996, u aprovua për përdorim për çrregullime erektive nga Administrata për Ushqim dhe Medikamente më 27 mars të vitit 1998, duke u bërë kështu pilula e parë që do trajton të trajtonte çrregullimet erektive në Shtetet Bashkuara të Amerikës u ofrua për shqitje me njëherë për të njëtit vit. Kës bulim qoj në zhvillimin e ilacheve të reja për të e sëmundjive të zemrës dhe sëmundjive të tjera kardiovaskulare. Ferid Murat ishte i martuar me një grua amerikana, me të cilën pati tre fëmi.